A ti se me povem štičorat špulat, rej. Përshëm dhe të tonë me mirë sërdet, në në video, jom këtu me Hamzen, ja të lujt modin, The Floor is Lava, më falin që s'munde në mendi Hamzen shumë mirë. Fal? Dhe, së. Në u ka prish diçka mikrofoni, punoj dhej pak pare, edhe në u prish. S'kem fat kështu që jena të lujt, The Floor is Lava, The Floor is Lava. The Floor is Lava, edhe Hamza me përpozoj këto me lujt, edhe na punisëm. Ka dojnë kajrë më? A, e, a o lava që? O, që e o lava, prej? A do të mu ullë tash? E që është me të ty më? A, e qëfar më api? A, Lisa? Ha? Nervat kam mu prishë tu. Ha? Hello? Ahaha. Ha? Kush ku vë ashtu? Oh my god, ti s'u. Kimera, kimera, po kimera. Ja. Dhe cila? Dhe jo. E qysh? Që kjo pojtë që të dhëshu pak panësh edhe pak shumë. Unë nuk di që shë galova këto. E që anë e se unë është di? Piqë aty, që... Ha? Une ku me kalu qëto. Qërë e tash? Ah, për pak në qëto tjetër në e. A hype, a? U djegje pak, a? Yes! Pinetit nga ves! Prit, ka dole, ka dole! Oj! Kimera! Kime tek qëte! O, komuj, pitavoline! Direkt të dera. A ja smudit, smudit dhe shme! E po shme që smudit. Pa. A, piqa ty të pëdufka. Pa. Jete. E tash? Ha? Jo, kryve. Qështë e kryve? Po ti pa djava e kryve, tërë shumë nësë të kom po të e kryve. A së ta së kam po të e kryve? Qërë sa letë të shëjë. Oh, shit! E qëto që është me ka ljumë mërë burë? Vjenë halë shko, shko, pak, pak, pak. Pak, pak, edhe pak. Shko shko më, sani. Shko edhe një. Këtë e shtë, shko edhe këtë, qaj. Aha. Ta shruju! Huk! Ha? E se shruji zi zi. Ha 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 ha! The floor is lava pështu! E nuk... Kryti, që vetë që shruji zi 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 Jo s'kom kohë, unë e me prit, këtu këqyrë. Qësh këtheva mërë unë e parë në herë? Qërë të shë, qërë shë, a këmë shë, pisku shë, në është, gëtë që të, të në pisku shë, e qësh, në kërë kësh! Të në që të, shëmë të të pa, unë e kërë gjohë. A, shë! Pikoj të shë,
Ku me të cytash? Qëtine, qëtine. Qësh pi që tu i ta, a me shku këtu? Ku të tash? Sa shkët e autobusi. Në autobus në e ka? Po, mbjot. E ku e ti? Qësh me rritë morën bja autobus? Se, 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 në vishë që e lua të i poshtë, o ka të anë është. Se, qësh të të në e, të që jo? Qësh të i ki gumët? A në gumët do të me këtë që jo? Në, se, ka të hasme. What? Tash? Tash e ty? A përshë? Po, përshat aty! Po dhe? Kjo... E unë e pak pare që aty u dje ka morë burë. Pistujt në guma direkta? E, qëta që kjo me rezoshme? Bo, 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 guma, guma, guma! Me ti me rezoshme a që kjo kështë, qërëm? Do, a që qëta shtu të sytë ti, kom? A, që të shua! Disa? Mom, shtytje jo! Yes. Këtnet! Yes. Ku tash? E qa që që ty? Në kamion brenda? Jo, jo, me në zëzën. Në dera ty jo? A duhet në derë mund dalë? Po, që aty? Kështu që është hapta, po? Je, që ti anë është mund dalë. Ku anë është? Këtu? Që aty ne, këtë frisë aty. Këtë. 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 Zbonë mërë me këtë qypi shtujtë. Këtë. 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 Se? Me gojt hapë të nashtë! Vete, të cash mund të në të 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 të? Hajt, hajt. O, mo. Po këtë direkt në tonë. Qëre, kur vjen të kiri, në këtën ato në basa të që është. Jo aty, bravo, mirë. Piqë aty i tash merhas këtë edhe me njëra e krytë. O! Hajde, hajde. Bra. Bra, level 3. What? Këto në ambas mëre? Që tu? Që shtash? Uat, veç më së më thuj. E, rrujse, më në përshqisët e. Që, qëka këtë e atje më sani në shet, a me ato të mojnë? Po, unë e zdi a mundet a këtje me këtë qëtë. Ja, mundet, që tu, këtë e këtë e nëse shet a që i kishtë do të që të mojnë, që në të. A, a, si kum po, skota këtë e kaloj, ma si erda me të porë në qëtu. A, a. Pjës e tjetës. Qaj, bro, bro, erda. Veç ka dole tash pësus. Qatë në të në, veç ka dole, edhe me hëtë. Erdo me. E upe, e upe. Ja, ja, supi unë. E upe, ti me pashash. 3, 2, bret, bret, më sësë njëre. 3, a të në të presë. 3, 2. Qka 3, 2? Pjo me në gjete i sabaha. Rukë, ikë, ku duhet tashë?
A, hajni! Ka përcetrej të të. Mo, je gjithë here. Shumë me mërë të vjanë. Për të preki këto se unë jëmë baksuzë. Po qyri që konë katësh edhe shpesej se Hamza vjen. What? Ku që konë këtu e? Mu ka ngri kumët. Kumët mu ka ngri. A edhe ka po bojnë e gare borë. Po po një e gare këtu me kalu që ta. Këta e kalu në videon tjetër. Jepi. Nuk o zërë kjo. Fryje tash me ti. Fryje po. Mosu kull. He, more doj. Katësh ish. Shumë i letë ke katësh ti. Katësh ish shumë i letë. Po në pesë shku me shku në tash. What? Aha! Veç ato që e kalon që ato me... E soti e ty? Që është i soti? E soti e... Pesri! What? Edhe pesri njëm të stupit që tash. Jo mërë me... Aaaa, që shme kalu që ta? Aha! Mo! Rosh në kjerë dhe diqaj! Jo ato në mërë? What? What? Për një me a? Ja, mështë është farë. Për një me a? Ha, ju, thmija që asë kini po. A, mështë këtë e përdo në me rinë, mështë? Kryvë do mështë të rinë. Jo, se kryvë, alo. Në? Po. E qysh? Po ti, ju pi dini krej që do? Prej tash. Tash të të sërë. Ku, në që të të kartë të na? Jo, që të në. Me këtësyn për njerë të tja? Ja, ja. Ha, hajno. E tash? Sërë. Ik. O, ik, atit se me pëmë më shtu i qona të shkulla të rej. Hajni keq! Ik me aty! Ik tash! Naj, naj! Naj, naj! Së jëmë të të ndi, bre! Ha? Hajde! Qile me ti! O! Ik, Hamza, mos bëj gore, ik mos të bënë rrëzë. Hamza! Pasha zotin të ndali Xbox-in. Ik atje! O,
Там дзири хлопа между стики. Тихо. Та наш ян дзири хлопа между стики. Я знаю, что школа, что война. Ко школа? Ко и? Я бы простила. Аде, че что? Там дзири хлопа на мне. Аде. Чхайде. Кукуй, можеш да крофне. А? Че ще пътам? За... Йес! Мо! Йес се калю! Удег, а? Калу! Диджу! Шве се че капелчичке видео, мо се роли ме боше лайк, комент, еле шкруни ува тим коменте, чат дони! Чат дони ме пос, юне и код, не се кини че сине, еле ваш дони нормал пьесен тетер, болош че каш видео, ja? Nakon vaš zovem poljubim, šim vidražiš me jednim atnojem.